Për kaqë në vim, ftojmë për të marrë një fjalë rasti në emër të organizatorit, njërin nga bashkëthemeluesit e kësaj shoqate, zotëri Aziz Bedyqi. I nderuar ex-presidenti i shoqatës Qandëlia të Republikës së Kosovës, inxhinier Nizmi Mosisi, si dhe i nderuar këshilltar politik profesor Gjeratin Tafallari, sot përmbajmë kuvendin e tretë të shoqatës Qandëlia, ku e themeluam nga viti 2016, pra sot përbëhen 6 vite. Ju përshëndes të gjithë pranishmëve dhe ju uroj mirëseardhje. Unë, Aziz Bedyqi, bashkë me Nizmi Mosisin dhe profesor doktor Mustafa Hazirin e themeluam shoqatën na shtyri çështja çande e dhëmshme e pazgjedhur që edhe ne të kontribuojmë pak. Që nga ditët e para të themelimit u aktivizuam vullnetarisht, duke filluar konkretisht me themelimin e degëve në të gjithë Kosovën dhe jashtë saj. Ku si hap të parë e bëmë ta themelojmë degën e parë në kryeshtetin e Trojeve shqiptare, në kryeshtetin e kryeministit të parë i merë Prizrenin e Prizren. Dhe u aktivizuam bëm shumë punë deri me tani falë kontributeve të gjitha degëve në Kosovë dhe jashtë saj. Çështja çande, pikon gjatë, ne në të gjitha zemrat e shqiptarëve nga sa është pjesë më e diskriminuar e trumbut shqiptar. Prandaj, ne në Kosovë, në koordinim të plot me shoqatën patriotike, çande, me selin e Tiranë, dhe me degët jashtë këtyre dy shteteve, duke përfshirë dhe diasporën, do të bëjmë të pamundur që synimi ynë dhe qëllimi ynë të bëhet realitet siç dikur ishte, të bëjmë ribashkimin e Shqipërisë natyrale. President, unë të uroj, sepse kontributi juaj është çmuar. Falë kontributit tënë, president Mosisi, sot ne jemi këtu dhe i bëjmë konferencat dhe edhe kuvendin e tretë, urime në zgjedhje kufte, zgjedhje kryetare. Edhe një herë, president Mosisi, të uroj suksese, së bashku me qytetarin politik, profesor Gjeratin Tafallari. Urime.